Shkodrën. Është senat një këshiqi në Shkodër për të parë informacionet që vinë nga Shkodra. Senat, mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjes nga Shkodra. Po, si ka funksionuar sot me studentët? A ka një javë tolerance dhe sensibilizimi edhe për Shkodrën senat, pra për të vaksinuar dhe për t'i lënë kohë studentëve që ta kryen këtë akt detyrueshëm nga ana e qeverisë? Unë aktualisht ndodhem në mjediset e Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Shkodrës Luiz Gjura Kuqi dhe këtu që në orët e mëngjesit kur studentët kanë nisur të vinë për të futur në ditën e dytë procesit mësimor në derë, rojet kanë kërkuar që studentët të paraqesin pra dokumentin e vaksinimit ose edhe një tampon PCR për ata që nuk janë të vaksinuar. Pra, të pavaksinuarit të pasin fakultetin ekonomik, por si pas informacion edhe në fakultetet e tjera nuk është lejon që të puten masivisht në mjediset e Universitetit Luiz Gjura Kuqi për të njegur procesin mësimor. Po interesën për kryer vaksinën, ka senat në njësit që janë vendosur për të vaksinuar? Nga dita e djeshme sot, ka patur persona që janë vaksinuar student? Ky është problemi, numri atyre që po vaksinon në tre qëndra që ka për vaksinimin në mjedisë të Universitetit të Shkodrës, në tre pika të ndryshme, numri i studentëve që kanë ardhur për të vaksinuar qoftë gjatë javës nga hëna kur u hapen këtë tre qëndra, por edhe dinë e djeshtë dhe sotme ka një interes të jetë ullët nga studentët. Një ditë me parë rektorja e Universitetit të Shkodrës, zonja Suzana Golemi, sa se vetëm 30% e studentëve në Shkodrë janë të vaksinuar, që ka është një shifër e ullët dhe i bëri thirrje atyre që të vaksinohen në mënyrë që të ndjekin procesin auditore, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Tashmë do të mblidhen shifrat edhe të tyre ditëve për të vlerësuar situatën qoftë nga drejtuesit e universitetit, por edhe nga njësia e kujdesit shëndetësor, nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Shkodër, për parë se cila do të jetë situata dhe se çfarë zgjidhje mund të jepet në këtë rast kur një numër shumë i ulët i studentëve ose pakisa mund të themi, dhe tani vetëm 30% janë të vaksinuar dhe pjesa tjetër nuk janë të pavaksinuar dhe pjesa tjetër nuk janë. Senat, një pyetje përkundër studentëve, sepse vaksinimi është i detyrueshëm edhe për pedagogët. A ka një bilanc, a ka një rezultat se si është Universiteti i Shkodrës për nga ana e pedagogëve me vaksinimin? Janë vaksinuar ata të gjithë? Nëse tek studentët vetëm 30% e tyre janë të vaksinuar, sa i përket stafit dhe pedagogëve të Universitetit Luiz Gjura Kuqi, vetëm 20% e tyre nuk janë vaksinuar ende dhe sipas rektorit të janë një pjesë atyre që mund të kenë probleme të ndryshme, pra nuk e di, ndoshta probleme shëndetësore, ndoshta probleme të tjera që nuk i lejohet vaksinimi dhe kanë paraqitur arsye të tjera. Ndoshta pjesa tjetër e stafit dhe pedagogëve, pra 80% e tyre sipas shifrave zyrtare janë të vaksinuar, do të thotë sa i përket studentëve, siç e thash, vetëm 30% janë të vaksinuar dhe 70% nuk janë vaksinuar ende, ndërkohë që vazhdon të ketë një interesim të ulët dhe ndoshta në pas sa jave mund të merret ndonjë vendim që ato studentë të cilët nuk binden për të vaksinuar mund ta ndjekin ndoshta online mësimin. Kjo nuk është vendosur ende, por është një prej skenareve që është menduar nga drejtuesit e Universitetit të Shkodrës. Gjithsesi është komunikuar qartë nga kryeministri që mësim online për studentët nuk do të ketë, ata që nuk dëshirojnë të vaksinohen dhe që nuk paraqesin certifikatën e testin PCR, atëherë duhet presin gjatë për vitin akademik, të ndjekin tjetrin deri në momentin që pandemia mund zbehet apo të kalojë. Pra, është hequr alternativa online-it paktën nga ana e qeverisë. Unë po them pas sa javë, pasi vlerësohet situata dhe pasi të shihet që një pjesë e mirë e studentëve nuk binden për të vaksinuar, do është mund të ketë një vendim tjetër, sepse si do të zgjidhet kjo situatë? Do të rinë studentët pa hyrë në fakultete për të bërë mësim, do të funksionoj universitetin vetëm me 30%. Ne po vuajmë edhe numrin e ulët të studentëve në universitetet publike shqiptare dhe tani mos bëjmë mësim edhe pjesën më të madhe të tyre që nuk janë të vaksinuar, besoj se kjo nuk është zgjidhja e duhur për qeverinë, ministrinë, studentët, universitetet, për gjithë dhe do është pas kësaj periudhe mund të ketë një vendim tjetër. Do të presim se si do të shkojnë situatat. Nuk binden. Pak të në Shkodër, në tre qëndrat, vazhden që të ketë një numër
kishim qenë ditën e parë, vetëm një studente u vaksinua, pra dhe tjerët nuk pranonin synin mësim që ndruan jashtë duke mos u vaksinuar, edhe se është, tuku jam unë, është një prej qëndra vaksinimit. Tërko që dhe se i shojnë, se kdera është roja dhe gjithë ta student që putën brënda, kanë dokumentin e vaksinimit ose tampon për tërë një pjesë shumë vogël, ku për të e pa për fjullë. Kjo është situata në Shkodër. Senat, falenderoj shumë për informacionin dhe raportimin e drejt për drejt. Falenderoj. Ishim në Shkodër, me sa duket nuk ndodh njësoj nga rrethi në rreth. Siç ka tolerime për futjen auditor të studentëve në disa universitete, nuk ka tek disa të tjera. Për shembull në Vlorë nuk tolerohen ata që nuk kanë certifikatën e vaksinës apo testin PCR për të hyrë. E njëjta gjë duket se është edhe për një rreth tjetër, ndërkohë që tregohen më tolerant Gjirokastra, po kështu Elbasani ku nuk ka madje ende pjesëmarrje të studentëve vet nga ana e tyre.